Rritet numri hyrjeve nga Greqia në drejtim të Shqipërisë nga pikat e kalimit kufitar të kapshticës. Vetëm për gjatë 4 ditëve të fundit nga kjo pikë e kalimit kufitar kanë hyrë më shumë se 1130 shtetas. Pavarësisht masave të vendosura nga Komiteti i Ekspertëve për karantinimin 14 ditor për të gjithë ata që hyrën nga shtetet fqinj, ka pasur fluks në rritje të emigrantëve që vinë nga shteti i Elen për të kaluar festën e Pashkës së bashku me familjarët e tyre në Shqipëri. Nga ana tjetër, duket se lëvizje të shtuar ka pasur edhe në pikën e kalimit të Qafthanës. Nga kjo pikë kalimi vetëm gjatë kësaj jave ka hyrë më shumë se 1522 shtetas shqiptar dhe të huaj. Pritet që fluksi i tillë të vijë në rritje edhe ditën e sotme e në vazhdim.